Mendoj që tani jemi para një situatë reale, ashtu siç e përshkruat edhe siç e ka thënë Escobar. Është shumë vështirë të jo vetëm të kritikohet, por të shihet mundësi që dilet jashtë një marrëveshje e cila është bërë në emër të 51% të votave me legitimitet shumë të fuqishëm të kurtit në Bruxelles dhe Ohër. Tani sigurisht që ky legitimitet është duke u testuar nga ana e bashkisë ndërkombëtare, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse Kurti ka pranuar rregullat e lojës, ka pranuar edhe përshkrimin tekstual të obligimeve dhe natyrisht që ka të mira dhe ka të këqija, por zgjedhja nuk është tek forma selektive, ashtu si që nuk do duhet të ishte në anën e Serbisë, nuk mund të jetë edhe në anën e Kosovës, dhe këto obligime tani më duken reale. Ka marrëveshje ndërkombëtare që kanë dështuar plotësisht të zbatohen, por kostoja në rastin e Kosovës tani më shumë shumë e madhe, njëra nga aspekti i marrëdhënieve ndërkombëtare, sepse prioritetet tona do ishin NATO dhe Këshilli i Evropës, procesimi tutje në proceset integruese, dhe ne po merremi me kriza të thella të marrëdhënieve me partnerët ndërkombëtar, që do të thotë kemi shënuar regres përmbajtësor në marrëdhënjet tona si shtet me bashkinë ndërkombëtare. Më kujtohet kjo është sikur në fazën e liberalizimit vizave, kur gjitha vendet e Ballkanit perëndimor ecën tutje, ne mbetëm me 15 vite mbrapa në liberalizimin e vizave. E njëjta është kur na ndon në integrimin evropian dhe antarësimin NATO, që është politikë e gabuar thellësisht dhe mungesë e si themi pjekurisë politike që qëndrimet e forta që ne mund t'i kemi e që i kemi do duhet të paraqiteshin në kohë dhe përmbrenda kornizave të pranueshmërisë së marrëdhënieve ndërkombëtare, përfshirë negociatës si koncept. Po, dhe jo në mënyrë të befasishme të veprohet kundër bashkisë ndërkombëtare dhe mandej të bëhet kurzime të atilla çfarë i dëgjuam që janë naivitet i plot politik nga zëvendëskryeministri.